Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kërkojnë kohë në hetimet e prokurorisë për trafikun e drogës. I ngarkuari me punë si ambasadori BE-s nga Shkodra, kalon gjithçka në dorë të drejtësisë shqiptare për hetimin e kësaj çështje, që sipas tij kërkon hetim nga gjitha palët për gjetjen e një zgjidhje. You know that for us rule of law is an extremely important policy priority for Albania's moving forward towards the European Union. It remains so. We continue to help Albania a lot. Forcimi i shtetit ligjor ngelet një nga prioritetet e Bashkimit Evropian dhe për këtë arsye ne kemi dhënë mbështetjen e nevojshme për Shqipërinë që të vazhdojë reformimin e këtij sistemi. I pyetur në lidhje me marrjen e statusit të Shqipërisë në BE, Rumbold u shpreh se do të ketë një vendim të komisionit dhe për këtë arsye mbetet për të parë puna e Shqipërisë dhe raporti që Komisioni Evropian do të vendosë për Shqipërinë në qershor. Ndërkohë ambasadori amerikan në Shqipëri, Alexander Arvizu, i rrethuar nga mediat, dha një koment diplomatik për avionin e rrëzuar në Divjak në 10 maj, gjatë tentativës për trafikuar lëndën narkotike. Përfaqësuesi i Shteteve të Bashkuara në Tiranë tha se ka shumë gjëra që ende nuk i dim dhe se po pret më shumë fakte nga hetimet. I think there's a lot more that we don't know than we do know. So, I think we have to wait and see what the investigation reveals. Kështu që mendoj që duhet të presim të shikojmë se çfarë do të nxjerrë hetimi. Obviously there are a lot of questions, you know. Qartazi ka shumë pyetje. I'm very interested to learn more about. Jam interesuar të mësoj më shumë. But I think, you know, it's important to let. Por mendoj që është better to let the investigation be thorough and lëmë që hetimet të jenë. Answers many questions. Dhe që të përgjigjen shumë pyetje. Everybody's got an opinion, but we need more facts. Të gjithë kanë një mendim, por kemi nevojë për më shumë fakte. Okay. Arvizu gjatë fjalës së tij deklaroi se gjithë kemi nevojë për më shumë informacione dhe më shumë fakte.